Pas fushatës e cila u mbyll mbrëmjen e së premtes, kjo është unë shënon heshtjen zgjedhore për palët politike që garojnë ditën e diel në 14 maj. Duke nisur nga ora 7 e mëngjesit deri në 19 të mbrëmjes, 5213 qendrat e votimit do të qëndrojnë të hapura, ku qytetarët do të zgjedhin me votën e tyre kryetarët e rinj në 61 bashkitë e vendit, si dhe anëtarët e këshillave bashkiak. Nga të dhënat e drejtorisë së përgjithshme të gjendjes civile në Ministrinë e Brendshme, të drejtën e votës e kanë 3.650.550 shtetas shqiptar, ndërsa 122.545 zgjedhës votojnë për herë të parë në zgjedhjet e 14 majit. Pas përfundimit të procesit të votimit, votat e qytetarëve do të numërohen në tavolinat e numërimit në 92 KZZ. Në total numri i kandidatëve për kryetar bashkie dhe anëtar të këshillave bashkiake është 23907, ku 11843 femra dhe 12064 meshkuj. Në këto zgjedhje 1111 shtetas nuk janë pa përfshirë në lista për shkak të dekriminalizimit, ndërsa 38 kandidat janë ende në procesin e verifikimit të pastërtisë së figurës së tyre nga prokuroria, ku 10 janë kandidat për kryetar bashkie. Në tre bashki, Kamës, Vorë dhe Elbasan, do të votohet në mënyrë elektronike dhe rezultati pritet të dalë pak minuta pas përmbylljes së procesit zgjedhor, ndërsa në të gjitha qendrat e votimit do të bëhet identifikimi elektronik i votuesve.